Nëse një fëmijë humb të dy prindrit e tij apo i mungon përkujdesja e prindërve, qendra për punë sociale në Bujanos, krahas shërbimeve të tjera që ka për obligim që të kujdeset për atë fëmijë dhe ta dërgoj atë në për familje strehuese. Njazi Ahmeti, drejtor i kësaj qendre, tregon se njëri ndër aktivitetet mjaft të rëndësishme të viteve të fundit është edhe përkujdesja për fëmijët pa përkujdesje prindërore. Si pas Ahmetit, rastet e fëmijëve pa përkujdesje prindërore po rriten ndër vite, mirë po familje strehuese ka shumë pak në numër, e veçanarisht tek familje shqiptare të cilët kanë shumë pak interesim. Një aktivitet shumë i rëndësishëm e veç mas viteve të fundit, është dhe përkujdesja për fëmijët pa përkujdesje prindërore, apo që i mirët e drejta prindërore. Nëse rastësisht ndodhë në komunikacion që të humbin që të dy antartë, që të dy prindrit, ne duhet me i marat të fëmijë dhe me i strehu dikon në ndonjë familje strehuse. Sa i përket familjeve strehus në komunë e Bujanocit nuk ka numër të mjaftushum, veç ma sënës fjarë për të popullata respektive të nacionalitetit shqiptarë, sepse në komunë e Bujanocit kemi vetëm dy nënat të cilat janë të certifikuara që të kujdesim për fëmijët pa për kujdesje prindore. Ndërsa numri i tyre regullisht është duke u rritur, veç mas kone fundit, tash kemi pasën vetë afërsisht afër 10 fëmijë pa përkujdesje prindore të cilët janë vendosur në terenin e Bujanovqit, por edhe në për disa qytete të Serbisë. Si pas Ahmetit, ato nëna kujdestare të cila dëshirojnë të përkujdesen për fëmijët pa përkujdesje prindore, duhet pa tjetër të certifikohen për këtë punë, ku për momentin këtë lloj kursi duhet të ndjeki në qytetin e Nishit, e pastaj të kenë të drejtjen e marrjes ndo një fëmije në përkujdesje. Mirë po Ahmeti theksoj se shkaku i mos interesimit të shqiptarve për këtë punë është gjuha e cila kryon probleme në komunikim. Andaj edhe nga familje serbe ka më shumë interesim se nga ato shqiptare. Gratë të cilat do të kryen kursin e nevojshëm dhe marrin në përkujdesje një apo më shumë fëmi, mund të siguroj një pag nga bugjeti i Republikës së Serbisë. Mirë po, do të kenë të drejtën të gëzojnë gjithashtu edhe pensionin kur të vije koha, shprehet Ahmeti. Këta duhet të certifikohen dhe të mbajnë, momentalisht kemi caktum në Nish, por për momentin shumë pak jënë të interesum sepse është në pytje gjuha, këta veçme të popullata shqiptare, nërsa prej sërve janë të interesum pak ma tepër, sepse është në pytje gjuha dhe malet e komunikojnë. Duhet pa tjetë të certifikohen dhe faktikisht pa një certifikim të tjilë, ne nuk kemi të drejt që nënat e tjila të angazhojmë që të kujdesim për fëmijët e tjilë. Nënat të cilët kujdesim për fëmijët pa për kujdesje prindore, për një fëmijë 2 apo 3, këta dhe që këto kanë të drejta nesër pas nesër, edhe në rokë të marë një rokë nga bugjeti i Republikës, por kur të imbushin moshin kriteret edhe për pension, kanë të drejt edhe atëhere të marin edhe pensionin. Përveç humaniteti që tregon kujdesi për fëmijët pa për kujdesje prindrore në Bujanoc, mund të sigurosh edhe një pag mujore, e po ashtu edhe pensionin. Andaj është një mundësi e mirë për ata të cilët njohin gjuhën serbe që të punojnë edhe në shtëpi duke kryer këtë lloj shërbimi.